Që? 3-0, Anglia minuta 37. Kjo tregon që folëm Rëndësinë e ndeshjes. Jo, Nuk jo, ka dëgjoj, shumë si motiv për ndeshjet e mori kjo Lepencit miqësore që po Jo, jo, zhvillohen jo, këto jo, ditë. miqësore kjo është problemi kryesor Franca ka qenë që në tranzicion negativ. Kështu ka pas problemi Franca, sepse ka lojtarë që menojnë vetëm pjesën përpara. Këtu ka hup lojën edhe me Spanjën. Mos menojmë që Spanja ka me pas Franca përballë në finale. Ka me pas Argentinën. Ama është e Edhe pafalshme. motivi, motivi, S'ka lidhje që motivi. përmend drejtë, është e S'është çështje pafalshme kjo motivi, paraqitje, cili, domethënë, po, është çështje motivi. S'mundet me ongër Spanja 3 Qëre, kjo për është 33 papërgjegjësi minuta. totale, Arsim. Jo, jo, po s'ka lidhje që s'ka lidhje që që s'ka lidhje që Anglia Faruk. Vet Shumë zero është edhe vet më emri i motivuar Francës dhe vet Po, okej, tjetër sen është Emri ajo. këtyre lojtarëve. Atë lënë më të gjithë më fare. Ama nuk bëmi marrë si copa kështu në këtë në këtë mënyrë, po kupton? Kjo Është e pafalshme. degenerim për Francën për 30 minuta 3 gola. Qa tha de, po ti kur Kur i Franca luj, kanë thonë këtë është fan kampione. Qa është? Po del e katërta. Po del prapa e Franca që kemi thonë me probleme me grupit, edhe pse si kemi po që po shfaqen. Le, Po qëto, shfaqen qëto qa peshuam, apo shë peshuam që me të vërtet deri që tash ka mujt 5 me jep Anglia. Mendojmë para kohë për çata pushim po them, për Franca. shumë, po, sa-